Bismillah, alhamdulillah, salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, kallon min sabri, dy minuta të shumë kalla cikno nasihati. Oj, tu më prallë, sa vod rumul janë të gjani umra, subhanallah, të gjako qera Allah eso, subhanahu wa ta'ala. Ako naj tu respekt për maqiri, dehen për maqiro dalë. Sa shetiri sare, gjungalo lafi që daqim që dadese, a vreme si ke të gjani umra, subhanallah. Kamali vallahi subhanahu wa ta'ala o Allah tara çolamen. Ja Rab, tu sa njek, o puti sara me po pravo drumu. Ne tu respekt prema qi dehin, prema qodat, subhanallah sa vo drumu tu gjelan. Kaj gjete po si ti sare o qera Allah eso subhanahu wa ta'ala. Na mo pravo, prvo mora te le halali ka tarqiri dhe ka tarqodat ti kela qimasa te qeren që la halali vun. Kaj gjate molina Allah e tu që Allah e te prekhatin sa qirela që buqa. A tu iritut mare që dade, që lave që dade, edhe një poshtojile, vaqadan gjungalo lafi që da që paradan la, ideje që dha kanë kilan avral që dha, uff, ja o dad, obre, subhanallah, ka e gjelkëv që havoru. Subhanallah, shunis vaqadan me gjallahi, subhanu wa ta'ala në Kuranu. Ani sura 38, ajeti dhe shpanç, ako kejnaj të mar idehem të mar o dad vernikore, kejnaj besimtara kejni pa qanë ko Allah, subhanu wa ta'ala, mërë të poshtu i sarelin, subhanallah. Të qërali që këdova, iskri në dova ko Allah subhanu wa ta'ala o Allah gjellu wa ala të këti sarulin po pravo drumu, vija mareda, vija mareda dhe. Mëra të përshtu saralin, ana hamin të kushalin. Hem qëra jek buqi, qëra namazi, qëra e la që buqa Allah hese subhanu Allah, ani qëre ko dat, hem kide. Mëra të respekti sare, vi që davi që dadi akhi kerim, ka e një susajlan nga. Sa musti maluku më tutan li kumëshie, a që dem që dad në e zakpa më tutar, subhanu Allah. Wallahi subhanu wa ta'ala wa qëllam në gjani sura Isra. Wa qada rabbuke illa tabudu illa ya, të respekti sara Allah, te mangaj Allah, te mkas palo Allah, amare dat, amare dat dhe.